dushë, maska, në atë kohë, kur ne kemi folur, jo në Shqipëri, po kudo, ka pasur atë status. Sot ka një status tjetër. Këto janë çështje të ekspertëve, janë çështje të shkencës, nuk janë problemet e mia. I zgjidhun. Unë kam detyrën të dëgjoj çfarë thonë ekspertët, çfarë thonë ata që e kanë me ligj detyrimin të më orientojnë mua dhe të orientojnë politikën e qeverisë në këtë aspekt dhe unë ta përcjell. Nuk ka qenë e domosdoshme të mbahej maska jashtë mjediseve të mbyllura, tani është e domosdoshme. Dhe unë i pari do ta mbaj, shumë e thjeshtë. Dhe përsa i përket ndihmës, nuk ka nevojë të jetë një mask që blehet në dyqan, mund të prodhohet vetë. Kjo është e prodhuar vetë. Një beze shumë tekstil, shumë i thjeshtë, dy lidhse, edhe e prodhon. Unë kam zgjedhur t'i vë trëndafilin e 25 prillit këtu, që është trëndafili i socialistëve, lule e bukur, liri mund të vëri vojë kushin, se cili vë çfarë ka qef, ose s'vë asgjë fare, i them këto për ta thënë shumë thjesht që maska prodhohet vetë, është thjesht një mbrojtje tekstili. Nuk ka nevojë fare të harxhosh asgjë përveç se një shami ta përthyesh e ta lidhësh. Kështu që këto historitë që do jepni lek këtu, do jepni lek atje, do jepni lek atje, do jepni lek atje, janë mënyra më e keqe për të t'ju qasur këti sistemi që kemi zgjedhur. Sistemi në kemi zgjedhur në vitin 1990, kur një pjesë e juaja o ishin duke lindur, o s'kishin lindur akoma. Dhe akoma sot bëhen biseda si kur shteti është një shpele madhe me lek, edhe vetëm nxjerr lek, edhe tjerët marrin lek. E thjesht, maska prodhohet vetë, ose blihet mbrojtëse tekstili. Edhe e kryen detyrën e vetë, sepse nuk ka ndonjë mision të pamundur, po thjesht të të mbrojë nga kontakti i afërt, nga stërklat, cëklat, tërklat, edhe kaqë.